Mirë se erdhët në konferencën tonë përjapshme. Fjalën e ka kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Nuk mund posesi çështë kryesore. Më falni, ky takim nuk mund mos ketë si çështje kryesore skandalet e vasalit të Aleksandr Vučićit, Edi Rams, në Bruxelles. Theksoj që në fillim se ky ishte udhëtimi më skandaloz në historinë 30 vjeçare të Shqipërisë nga një përfaqësues i saj. Ky ishte udhëtimi i cili dëshmoi përfundimisht se Edi Rams nuk i hapi negociatat, nuk e pranojnë për interlokutorë. Dhe se në mënyrë absolute shkaqet themelore nuk është Bullgaria, por si që ja tha vetë padroni i tij Aleksandr Vučić, janë disa vendet bashkimit evropian të cilat nuk janë dakord me hapjen e negociatave me Shqipërinë. Nuk janë dakord me hapjen e negociatave me Shqipërinë, sepse Shqipëria nuk ka plotësuar kushtet e vendosura nga Bashkimi Evropian për punrazi. Shqipëria në drejtim të lirive qytetarëve të saj, votës lirë dhe medjave, ka shënuar rrokullisje të mëdha. Pra, nuk është vetoja e Bullgarisë për Shqipërinë, por është regresi i demokracisë në Shqipëri dhe mos plotësimi i kushteve nga qeveria e Edi Rams, së fundi grabitje mandatit të tretë me cilin rrahte gjoksin Bruxelles Edi Rama, rrokullisja në lirinë e medjave, evidentimi lidhjeve të tmerrshme me bandat dhe krimin në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, eksponentëve kryesor politik të Partisë Socialiste, filluar nga Edi Rama e poshtë, dhe me asgjë, askush mund t'i mbuloj këto. Por një shkak tjetër po kaq madhor i refuzimit nga Bashkimi Evropian të hapjes negociatave me Shqipërinë dhe mosveçimit të saj nga Maqedonia, lidhet me faktin e pa precedent në historinë e Bruxellit, as dhe në historinë e Shqipërisë. Në qoftë se ju lexoni të gjitha deklaratat para samitit dhe gjatë samitit të Edi Rams, ato faktojnë katërcifrisht se ky zotëri shkojnë në Bruxelles jo si përfaqësues i Republikës së Shqipërisë, por si vasal
i Aleksandr Vučić dhe u sul atje si kur tishte Milorad Dodik presidenti Republik Serbet Bosnjës dhe jo kryeministër i Shqipërisë. Po ju rikujtoj këtu momentet kur vetëm 2 apo 3 orë pasi padroni i tij në Beograd njoftoi se për të udhëtuar në Bruxelles do të mbledhte nesër qeverinë dhe marr vendimin. Vasali i tij zelltar në Tiranë shpalli më njëherë se nuk do udhëtoi pas konsultimeve që bëra me padronin, nuk do udhëtoi në Bruxelles. Dhe u nis në një udhëtim privat në Karshilek ndaj çdo shqiptari në Paris. Por, sa po padroniti ndryshoi qëndrimin, dhe ju e kuptoni që qëndrimet e padronit nuk kishin të bënin me Bulgarinë, me vetën Bulgare, Serbia i ka hapur negociatat, dhe ka ecë në kapituj, vasali ndryshoi qëndrimin, Shkoj në Bruxelles. Në Bruxelles, a ju faktoj se ishte përfaqësues si aleancë trilaterale të Serbomallit Vučić. Me deklarata dhe qëndrimet e tij, Edi Rama dëshmoi qartë se ai është i rrjeshtur. Jo me Ballkanin e Berlinit apo Bruxellit, por me Ballkanin e Beogradit dhe Putinit. Pikrisht në emër të këtij rrjeshtimi a ju qfaqë në konferencë shtypi me trojken famzez, padronin Vučić dhe vasalt Rama dhe Kovacevski. Asgjë nuk lidhte. Asgjë nuk mund të lidhte. Kryeministri i Shqipërisë në një konferencë shtypi të përbashkët me presidentin e Serbisë. Përveç faktit se duhet dëshmonte se ai midis bashkimit Europian dhe Serbis ka brezjen e ti. Midis Balkanit të Berlinit dhe Balkanit të Putinit ka brezjen e ti. Bruxelles nuk ishte një takim trilateral apo multilateral i udhëheqësve të Balkanit perëndimorë. Ishte një takim midis udhëheqësve të Bashkimit Evropian me liderët e Ballkanit Perëndimor. Në konferencë shtypi ishte vetëm trojka e aleancës trilaterale Beograd-Tiranë-Shkup. Nuk u rrjeshtua. Në atë konferencë duke u shfaqur as presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, as presidenti i Malit Zi Milo Djukanovic, as dhe përfaqësues i Bosnjës. Pra, me paraqitje në konferencë shtypi, me këtë paraqitje, me këtë format, Edi Rama faktoi se në cilën anë është i rrjeshtuar. Dhe mos harroni se ky samit ishte një samit historik. Ishte historik sepse Bashkimi Evropian në kushte që ndonjëherë nuk mund t'imagjinoheshin u ofroi për qëllime politike status kandidati dy vendeve,
një vendi që është agresuar direkt nga Putini, gjelati kombit Ukrajinas, dhe një vendi tjetër po kaq të kërcënuar, si është Moldavia. Këtu nuk mbetën komente, mbeteshin komente. Vendi Shqipërisë nuk mund të ishte kur në një pozicion tjetër përveç se në anën e Bashkimit Evropian. Por status i Shqipërisë nuk ju dha. Sepse hokatari shpifur që kalon të nga samitin samit me atlete dhe, të kuqe, me çalma dhe me bërnevek, me dimiqe, për të përqeshur protokollet zyrtare, të cilët në fund fundit janë ndërtuar në akt respekti, fund e krye, bazohen në një respekt që dëshmohet ndaj mikut që të pret, ndaj mik ati që pret me radhë, tani kanë zjerë krye si një njeri që i kundërvihet projektit evropian në Ballkan. Skandaloze ishin deklaratat e Edi Ramës. A në gjithë të ju ta përmendë të njërë Shqipëri në ato deklarata? Jo, mërë zëtë i fare. Aja të ju murë me dy qëra, me avokatin e servis. Dhe kërkon të e qërton të lidrët e Bashkimit Europian, pse i kërkoj servis të zbatoj sankcionet kundër Rusisë, me argumentin e një kapitulanti, sepse si pas ti, gjelat në kombit Ukrajinas, 80% e serbëve e quajt hero. Po në qofë se 80% e serbëve e quajt hero Vladimir Putinin, ka vetëm një shkak kryesor. Absolutisht sepse ata qeverisën nga një Putini vogël që është Aleksandr Vučić. Dhe kjo dash ka marrë parasysh në konsiderat nga Bashkimi Evropian, se pas kim një Putin të vogël në Ballkan, dhe të mos i bijem në qaf, në një kohë kur potencialisht ai është i rrezikshëm për kombin e tij dhe për rajonin. Edi Rama, si vasal i shpifur, i pa denjë, për të përfaqësuar një kombë. Qortoi dhe përdori fjalë fyse për leadershipin e Bashkimit Evropian. Sa ata nuk pas kanë marrë, nuk marrë kanë parasysh tre qëndrimet negative të Serbisë ndaj Rusisë. Pra ky kishte shkuar atje jo për të mbrojtur interesat tona, po për të mbrojtur interesat e vasalit të tij, të cilat Aleksandr Vučić i mbronte vetë. Vazhdojmë pastaj me retorikën e tij të shplarë, të padej për një shtetar, për Bashkimin Evropian të marrur pen nga një shtet, për sulme me vendësi komuniste, për leadershipin e Bashkimit Evropian si një kongregacion priftrish. Po, etrit e ti bën një luftë të pamshirë kundër fesë, dhe Edi Rama u pasurua, si pas Fatos Nanës duke shitur ikonat vjedhura. Por nuk mund të harrosh kur Bashkimi Evropian kanë themel vlerat kristiane.
dhe ai nuk e fshekte. Nuk të pëlqen, punot bashkohesh me ta. Detyrim, nuk të detyroj. Ndaj dhe etiketimi i tyre si kongregacion priftrish me idenë për t'i fyë, për t'i ofenduar, është thjesht një mendësi që buron nga etrit e ti. Por, unë do të quaja një skandal shumë të rëndë. Sulmin që i bërë një vendimik, Bulgarisë, e cila duhet u them shqiptarve, që në absolute, në të pakten në 32 vitet e fundit, ky vend ka të regjistruar në arkivat e saj dhe në marrëdhëniet bilaterale me qindra e qindra vendime akte marrëveshje miqësore me shqiptarët. Turpi të mbuloj Edi Ramën, që i jep një vendimik në publik Turpin si një ordiner. Bulgaria është një vendimik. Dhe çdo kryeministri i këtij vendi, çdo president i këtij vendi ka gjetur në atë vend dhe atë kom dhe në atë qeveri veçse miq. Bulgaria u bashkuar me NATO-n në betejën e saj kundër Kosovës, kundër Serbisë të Kosovë. Bulgaria ka qenë një avokat i Shqipërisë për aq sa ka patur zërin e saj. Dhe del ky vasali Vučićit dhe jep turpi një vendi, ai nuk meriton të përfaqësoj shqiptarët as edhe një ditë më. Në emër të opozitës shqiptare unë i kërkoj ndjes. Popullit bulgar dhe qeverisë së tij në emër të Partisë Demokratike dhe garantoj se nuk është ky mendimi i shqiptarëve, por ky është mendimi një aventurieri, një njeriu që nuk jep asnjë parim, që s'din ç'është miqësia midis vendeve. Bulgaria është i vend slav, por mos harroj shqiptarët kemi patur një djep të rinjës në atje, shumë fuqishëm. Pra, nuk mund ketë kur një arsye që kryeministri vendit t'u tregoj turpin bulgarve dhe bulgaris përveç se njëri që turpron, duke dëshmuar se turpron çdo shqiptar me qëndrimin e tij. Të gjitha këto dëshmojnë se Shqipëria ndodhet në një moment jashtëzakonisht të veçantë. Gjithçka, çdo ditë dhe çdo evoluim i situatës fakton se Tirana është ruar në Beograd një vogël. Edi Rama flet për martesë, fliste për martesë qofë su kujtohet. Ne jemi gati, po nusja s'po na vjen. Një i përdal në rafshin politik dhe diplomatik e them, e kishte shpreje të preferuar gjersa aja prejnë, i thanë, këtu në është punë martesë, është punë kriterësh. Edhe e nërprejo atë,
në fakt ai martuar në kuptimin që ka qefa ju është me Aleksandr Vučićin. Por duhet dini që në vendet e Ballkanit pavarësisht, në disa nga vendet e Ballkanit pavarësisht nga besimet fetare, disa rite islamiste janë praktikuar nga individ të caktuar. Kështu që Vučići nuk e ka përgjë të ketë 2-3 si punë e Edirams, në kuptimin politik gjithnjë, jo në kuptim tjetër. Sepse nuk mund të mos the. Nuk mund të mos marrë huar diçka për ti. Të gjitha këto qëndrimet pa shembull këta në historinë e diplomacisë shqiptare dhe të politikës shqiptare janë një apel. Janë një apel për gjithë shqiptarët të marrim në dorë fatin tonë dhe të mos vendos Beogradi për ne. Sot ne kemi një njeri i cili nuk ka më interesa shqiptare, nuk ka më interesa kombëtare, por ka si interesat të ti vetëm interesat e serbomadhit Vučić dhe të serbomadhis. Nuk kam absolutisht asgjë për zhvillimin e marrëdhënieve normale midis vendeve. Por nuk unë pranoj kur aliancën trilaterale dhe kam kundërshtuar në 30 vite çdo lloj aliance bi apo trilaterale në rajon. Sepse ato janë të rrezikshme dhe koha provon këtë. Ndaj dhe le të japim ne me datën 7 korrik përgjigjen më të merituar Ballkanit të hapur apo Ballkanit të Putinit. Të dëshmojmë ne bashkërisht orientim besnikrin ton ndaj orientimit prendimor, të dëshmojmë se për shqiptarët antarësimin bashkimin europian është ëndra më e bukur e afpja më e shkëlqyer për ta. Faleminderit. Faleminderit. Po, kush ka të tjerë? Zoti Berisha, Eugjin Mustafa Raja, BC. Në këto 24 orë, ku sigurisht lajmi kryesor lidhet me sërish refuzimin e Bashkimit Evropian për t'i dhënë Shqipërisë vendin e statusin e vendit kandidat, vëmendja është zhvendosur tek një përplasje midis kryeministrit Rama dhe përfaqësuesve të diplomacisë bullgare, dhe sot ka pasur replika, ndërkohë që kryeministri i ka deklaruar se për aq kohë sa Bullgaria nuk do ta heq veton ndaj Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, ai do të vijë ta sulmoj Bullgarinë. Ju e theksuat edhe gjatë fjalës tuaj, a cënon kjo le të themi marrëdhëniet me Bullgarinë dhe për më tepër, Bashkimi Evropian mund të qëndrojë indiferent përballë kësaj situate? Edi Rama me gjuhën ordinerit ndaj pengmarrësës Bullgarisë sipas tij dhe të marrurve peng 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian sipas tij dëshmon qartë se agjende e ti nuk është bashkimi Europian dhe integrimin bashkimin Europian, por absolutisht agjende e ti është Balkani i Putinit dhe alianca trilaterale me padronin e ti Aleksandr Vučić. Nuk ka asnjë shpjegim tjetër. Edi Rama nuk don Balkanin e Berlinit apo të Brukselit. Ate nuk e donë as Lavrovi. Sepse ai Ballkan bazohet në kritere. Dhe ato kritere nuk kanë asnjë qëllim tjetër, vetëm t'i bëjnë qytetarët e këtyre vendeve më të sigurt, më të lirë, më të begat. Ky janë
i merrni, lexoni, rilexoni dhe në absolute në kriteret e përcaktuara për bashkimin europian nuk gjeni asnjë qëllim tjetër përveç interesave themelore të qytetarëve të këtyre vendeve. Edhe njëherë e denoj me forcën më të madhe fyrje që ai i bëri një vendimik Bullgarisë. E them këtu me bindjen më të thellë se është Bullgaria është një mik i çmuar dhe ka dëshmuar veten në të gjithë që nga përmbysja Zhivkovit nga prezidenti Zhelev e gjerë sot mbreti Simeon me radhë të gjitha qeverit dhe institucionet e këti vendimik. Por, mos arroni se po kaq ai ka fyr vendet antare të bashkimit Europian të cilat i ka shpallur peng të Bullgaris të marra peng dhe shpre keqardje, ku tha. Ke ndjej keqardje, tha, për bashkimin Europian. Që në fund fundit po ta zhveshish nuk del gjë tjetër vetëm një Spartak ngjel me rjedhur se ai. Ersina Skënderi nga 2CNN. Zoti Berisha, sa di do të zjas protesta e cila do të njësë në shtatë korik dhe cila do tjenë ato kërkesat para azlizimin e të cilave ju nuk do të ktheni në shtëpi me demokratët? Në pyetjen tuaj, ka të vërteta dhe kuriozitet. Të vërtetat janë se protesta do të jetë atill që nuk duhet ndalet gjerë realizimin e qëllimit. Por, cila do jetë kjo protest që nuk do ndalet gjerë realizimin e qëllimit, do përcaktoj vetë protesta. Se, ja u kam thonë, mos harroni një gjë, një parim, në lvizje, kjo është një front, kjo është një front të anima, fronti për shpëtimin e Shqipërisë. Dhe në një lvizje, suksesi përcaktohet kur ti pranon, që njëherë udhëheq ti, njëherë të udhëheqin ty. Kjo është e vërteta. Mund të duket çudi, por vetëm të mënyrë arrijet tek suksesi, kur je i gatshëm të pranosh të udhëheqin. Dhe unë jam i gatshëm. Edhe të udhëheq, edhe të udhëheqin. Mbështesni idenë e Macronit për një union të gjitha tyre, një union politik, pra të shteteve që nuk janë antare të Bashkimit Evropian, për të cilën ide edhe zoti Rama ka qenë pro? Absolutisht. Edi Rama është i gatshëm të mbështesë çdo ide që i pranon ati aleancët trilateralet putineske në Balkan apo Balkan në hapur. Shumë e vërtet, por ju them këtu, do të më lejon, nuk jam as i prirur, as i autorizuar të bëj zëdhënësin e qeverisë franceze, por në djenim time, me atë pak informacion që kam, prezidenti Macron me iden e një komuniteti politik europian nuk nënkupton në absolute ndërprerjen e proceseve të integrimit të Ballkanit perëndimor. Edhe ai ka bërë të qartë këtë. Nënkupton me sa di unë inkludimin në një hapësirë të Britanisë madhe, e cila është një faktor madhor politik në Europë, por që ka dalë jashtë bashkimit Europian, dhe të faktorve tjerë transishëm që nuk janë, që janë në një rrymë, por nuk janë antarë të bashkimit Europian. Vetë prezidenti Macron theksoi edhe njëherë, ka theksuar dhe këtë kam shumë të qartë,
se këtu nuk është fjala për të nërpre procesin e integrimit të vendeve të Ballkanit perëndimor, sepse ai proces është premtuar edhe aty procesi ne i qëndrojmë. Edi Rama përpiqet të gjej çdo pretekst që të mos jetë atë proces, sepse ky Ballkani i Putinit apo i Beogradit, ky nuk kërkon kritere. Ky nuk kërkon zgjedhje. Ky nuk kërkon luftë krimi. Ky nuk kërkon luftë kundër drogës. Por kundrazi, është i hapur para asgjithash për krimin e të gjitha llojeve. Dhe pastaj për interesat ruse dhe hegemoninë serbe. Sui televizion. Ju një ditë më parë në parlament u bë thirrje qytetarëve që të marrin pjesë në protestë. Sot keni njoftuar një mbledhje në orën 12, pra mbledhjen e kryesisë. A do të keni mbledhje me deputetët dhe a keni një thirrje për ata deputetë që kanë qenë kundër jush, pra deputetët të PD-s? Deputetët janë të ftuar, çdo deputet të rrjeshtohet me shumicë. Ky është qëndrimi im i pandryshueshëm. Janë të ftuar të japin kontributin e tij dhe tyre dhe të rrjeshtohen me shumicë. Të shkëputem nga Ali Basha, i cili s'është gjë tjetër siç e shifni, veç se varianti bis i lulzim bash në raportet me Edi Ramën. Vetëm i ndryshim mund të ketë se bash i bën të ndonjë telefonat Rama dhe i ofron të ndonjë në gjë, kurse këtyre ja u kanë, për këta ka ngarkuar Taulant Begojarisi, apo Taulant Sharën. Zoti Prisha, Ardit Hoxha nga Euronews. Pse keni zgjedhur pikërisht datën 7 për të thirrur protestën? A ka ndonjë lidhje kjo datë me datën kur është përcaktuar edhe mbajtja e seancës ku Partia Socialiste ka paralajmëruar se do të prezantojë një rezolutë për masakrën e Srebrenicës? Është e bukur shumë, 7-7. Ka një koincidencë. Po. Ka një koincidencë. Po, dhe në orën 7, ka 3 shtata. Është Fatima, është një garanci për sukses dhe protestës. Do të isha NK Gjangoli, Klan News. Ju thatë që protesta nuk do të ndale deri në arritjen e qëllimit, po cili është qëllimi? Në këtë protest, a do të tentohet të futet në votimin e kryeministrisë, a do kemi skenat ngjashme me 8 janarin këtu në Selim Blu? Qëllimi i protestës është të ngresh shqiptarët në këmbë kundër këtij regjimi armiqësor, ndaj interesit kombëtar të shqiptarëve, dhe kjo çdo njeri që i thot vetes shqiptar e konstaton. Ti ngre shqiptarët në këmbë kundër një regjimi që ka futur duart e zeza në xhepat e tyre dhe po i varfron çdo ditë. Unë dje ju informova në parlament, të dhënat e fundit të statit tregojnë se qumshti, veza, djathi kushtojnë 107% në raport me çmimet mesatare në Bashkimin Evropian. Pra janë 7% më shtrejt se sa në Bashkimin Evropian. Në një kohë kur rrogat janë 6 herë më të ulta. Vaj dhe yndyrnat kushtoj 106% më shumë se në Bashkimin Evropian, mesatarën e Bashkimit Evropian. Inflacioni është gënjeshtër ajo që thuhet. Në qoftë se ne përllogarisim peshën në buxhetet familjare të ushqimeve dhe rritje çmimit tyre, inflacioni shkon në 19%. Pra, kemi të bëjmë me një situatë
që përëndohet në mënyrën më progresive, po fryet arka e qeveris e cila pëtar shkitit dhe grabit nga zyrtarët e saj, me 320 milion euro vetëm nga rritja e çmimeve fiton qeveria. Dhe ndihma ekonomike jo që nuk rritet, por zvoglohet me 2%. Rroga mesatare jo që nuk rritet, por ulet dhe në krahasim me vitin e kaluar. Dhe e vetmi kompensim që u bëhet është propaganda mashtruese, se po kompensojmë, se po japim, se s'po japim asgjë, përveç se po me çdo firmë po vjedhin, me çdo fjalë po mashtrojnë. Për të vjuar pak edhe pyetjen e kolegut, ju thatë se fatin e protestës do e përcaktojnë protestuesit. Në fakt më kujtoni pak zotin Basha, i cili e thoshte shpesh herë këtë gjë, dhe kishte një moment kulminant në protestat e tij kur protestuesit kërkonin të futeshin në kryeministri apo në parlament dhe zoti Basha i tërhiqte. Nëse me shtat korrik, protestuesit kërkojnë që ta largojnë Edi Rama nga kryeministria, të futen, ju do e ndalni, do i ndalni apo do i lejoni të futen? Unë ju keni eksperiencë në protestat. Edi Rama është i vetmi kryeministër që ja mbath para se të fillojnë protestat. Është e vërtet kjo? Është e vërtet. Po, nuk ka ndajt kur në kryeministri, e dini vetë ju. Ai, ndiqin ja dit, nga tunelet e Skraparit, djerë në galerit e Klosit, po të sigur të një u që në asnjë protest ai nuk ka qëndruar në zyrë. Tani, kemi të bëjmë me një front, nuk jam unë, unë jam njeri prej aktorve në këtë front, dhe vendimet merën nga koalicion nga fronti. E nësi në 8 janar, pasi nuk marëm përgjigjen me pyetjes së kolegut. 8 janar është skenar që s'është përsëritur ndonjëherë në historinë e botës. Ju them unë, kur ndonjëherë një kryetar partije s'ka bërë atë që bëri Luzim Basha në selin e kësaj partije? Përderisa folit dhe për frontin, kemi parë një bisedë miqësore nga Bakuja me Presidentin e Republikës Ilir Meta. A ju da fjallën a i që pas 24 korriku do tjetë me ju? Disa herë jemi taku në Baku me Presidentin Meta. A i imbyll këto javë detyrimet dhe mirë pritet shumë kontributit ti dhe i LSI-s në opozitarizmin kundër Edi Ramës. Ne do bashkohemi me të gjitha forcat politike që besojnë se ky regjim është armiqësor ndaj shqiptarëve. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24. Natyrisht në protestën e 7 korrikut kërkohet edhe një çështje kryesore, pra tema kryesore që do i thrisni shqiptarët, cila është për Tiranën që është ndërruar një Beograd vogël, siç ju e thoni, apo rritja e çmimeve dhe varfëria e shqiptarëve gjatë këtyre viteve? Tema kryesore. Tema kryesore është interesi kombëtar, interesi individual të çmimeve, taksat e të mërshme që po vendosin mbi biznes të vogël dhe profesionet e lira, dhe natyrisht arbitrariteti i të mërshëm ndaj qytetarëve në Tiranë dhe në Shqipëri. Pra, nuk mund mos jetë këtu dhe një qëndrim antisorës. E konsideroj atë një armik të stabilitetit të demokracisë në Shqipëri,
por me mbështetjen e projekteve sinkron me Lavrovin dhe Putinin, George Soros dëshmon se është një faktor i rrezikshëm për paqen dhe stabilitetin Ballkan, aq sa që janë projektet e mbështetura nga Lavrovi dhe Putini. Zoti Berisha, Mariklen Kume nga Gazeta Panorama, ju sa po tha që mirë prisni Zotin Meta të japë kontributin e ti në opozitarizmin kundër Kryeministrit Edi Rama. Do të kemi një koalicion opozitar me bashkëkryetar apo do të jetë Partia Demokratike e cila do ta udhëheqë gjithsesi? Do të ketë një front, ideja ime është një front opozitar me një udhëheqje kolektive ku natyrisht rol qendror ka Partia Demokratike, por udhëheqja në një front do të jetë kolektive. Nuk presht, nuk do të thënë kontributi i çdo force politike dhe i çdo faktori tjetër, organizatat shoqërisë civile, individ të spikatur, të shquar, është i mirëpritur, i vlerësuar dhe jemi të hapur. Pra, Edi Rama duhet përballet me frontin për shpëtimin e Shqipërisë. Faleminderit shumë.